dikush e ka pas shumë vështirë me qenë atje unë kom bo qef me Gjermani. Jo, ne kemi kultivuar për me pas shitje, por një pjesë tyre kom qu në pikat grumbulluse, këtu ofër edhe një pjesë kom pas edhe eksport në shtetin e Slovenisë, për mes pikave. Qysh sillen çmimet në fshatin Ratkovec këtu, sa i përket pemtarisë edhe perimeve që keni? Çmimet në vitin që shkoj, vitin 2025, kanë qenë favorshme për gjithë fermerët, mos më thanë, sepse disa fermerë nuk mundën me zanë kohën kur tregu ka nevojë, mirë por si përgjithësi ka qenë rregull. Për parafërsisht, a ka një shifër për shembull sa është? Po, ka shifër për sa i përket kulturave, në këtë rast perimore, në këtë rast është speci, i cili mesatarja tregut për shumicë ka qenë 80 cent deri në euro për kilogram. Është çmimi i pranueshëm, jo aq i lëvërditshëm, po është i pranueshëm. Sipas bledarit, fshati Ratkovec është vendi ku historia, puna dhe përkushtimi ndër breza ka ndërtuar një komunitet të fortë e të bashkuar. Me fjalë shkurta, secili njeri mundohet me gjetë veten në vendin ku jeton. Po jo të gjithë kanë fatin tonë që mundën me pas një tokë apo një hapësirë bujqësore që mundën me dëshmu veten që mund m'ja dalë edhe këtu. Po i mesazhi jem është them drejtën, edhe unë s'u kriju pandina keq kur pisha që po dalin jashtë, mesazhi është që sa më pak braktisë në vendin e juaj, po s'di çka tjetër them. E ti? A e lën Kosovën për Gjermani masi ose çfarë do vendi tjetër? Për me qenë modest, unë kom qenë në Gjermani kur dikush e ka pas shumë vështirë me qenë atje unë kom bo qef me Gjermani, nuk pa them që si më konë punëtor, po thjesht nuk kom qetë veten atje. Që kjo është, unë e kom provu Gjermaninë, thjesht. Çka ke po atje? Atje më ka rarë me punu me disa parcela, në thamë drejten mu më shumë më ka interesu me marë informacionit se sa me shku për ekonomit, që me thanë po, për përfitime ekonomike, kom punu në sera, kom punu në parcelat jashme, që si punë bujqësore kryesisht. Po prapë, edhe nuk besoj që do dalë. Sikurse këto fidan që zhvillohen gradualisht, edhe agronomi nga fshati Ratkovec i komunës së Rahovecit, Bledar Krasniqi, me durim e dëshirë po punon fort sot që nesër të akord suksesin e jetës.